Vazhdojmë tutje që diskutojmë me mysafirët e parë të cilët kam të ftuar në studio dhe njëkohësisht ju informova edhe në fillim të këtij emisioni se sot do të shpalosim veprimtarinë dhe aktivitetet të cilat zhvillohen në kuadër të shkollës Diakonie Training Center në Mitrovicë, ku është një shkollë e cila veprimtarinë e saj e ka posaçërisht aftësimin profesional në për fusha të ndryshme. Për të parë se kur ka nisur së vepruari kjo shkollë, kjo qendër trajnimi, në studio kam ftuar presidentin e kësaj, zotrin Bernd Baumgarten. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe. Thank you. Dhe drejtorin e kësaj qendre trajnimi, Lavdim Zeqir. Lavdim, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Është një shkollë e cila veprimtarinë e saj e ka në fokus sidomos aftësimin profesional në përfusha të ndryshme. Por fillimisht do të doja të marr informacion nga ju, me që për herë të parë po flasim për një qendër të tillë trajnimi në Kosovë, se që nga themelimi e tutje, si kanë shkuar punët dhe gjithsesi kur ka filluar së vepruari kjo shkollë. Okay, sorry that it's easier for me to speak in English, even if I understand Albanian. 15 years ago, we started there with this training center. Vjen keq që më duhet të flasë në gjuhën angleze, edhe pse unë kuptoj diçka në gjuhën shqipe. 15 vite më parë ne kemi filluar me Diakonie Training Center. In a city or in a place where so many young people are unemployed, it's very important to offer good trainings that they get into the labor market. Në ndonjë vend apo një qytet ku ka numër të madh të rinjeve të papunë, është e rëndësishme që të ju ofrohet ndonjë trajnim atyre në mënyrë që të përgatiten për tregun e punës. We are very helpful and very thankful for donators in Germany, especially Kinder Nothilfe, Bread for the World, another Protestant organization, they are helping that we can run the center. Ne jam shumë falenderuos për donatorët tonë në Gjermani, një anë prej tyre Kinder Nothilfe, pastaj Bread for the World dhe donatorët të tjerë cilët në një formë na ndihmojnë neve për me vazhdu më tutje. Okay. Një rast shumë i mirë kjo, një si që thate dhe ju më heret, për gjitha ta që dojnë të profesionalizone për fushat të ndryshme, nga që të ne në Kosovë ka nevoj për aftësimet të tila, konsideroj, për shkolla profesionale gjithësisht. Lavdim, më tregoni që farë konkretisht ofroni për gjitha ta nxënës të cilët jam syrë kësaj qendra, për kësaj shkolla? Qendra trajnuese Diakonie Training Center ofron trajnime kryesisht në profile teknike që i ka më të fokusume, por po ashtu edhe në kurset kompjuterve dhe gjuhët huaja. Saj përket profileve teknike, ne kemi ndërtimin e thot apo knauf që shkon së bashku me fasadim dhe ngjyrosje. Edhe që ka shumë punë të na besoj? Po, po, ka punë edhe po ka interesim. Pastaj kemi instalimet e ujësjellësit dhe sanitarisë, keramik punus, instalimet elektrike shtëpiake, instalimet e nxemjes qendrore, kemi konstruksionet të drurit, rroba qepsin, kurset e kompjuterve edhe gjuhën angleze. A i keni përcjell të gjeneratat e cilat e kanë vju mësimin të jo se si janë gjetë në tregun e punës dhe sa janë të kënaqur me rezultatet që ata kanë arrit? Yeah, we are very happy. You can see that many of our students are finding a job after the training. Po ne jemi shumë të kënaqur, po ashtu mund të shihni se disa, jo disa, po një numër i konsiderueshëm me nxënësit cilët ndjekun aftësimet e na, faktikisht kanë gjetë punë pastaj. For example, the last course that we finished with the tailoring group, me rroba qepse. Për shambull, një shambull është me kursin e fundit në kursin e rroba qepsis që... There were 8 young women had been trained. Kanë qenë 8 gratë të reja cilët e kanë njekë trajnimin. 6 of them found work. 6 për i tyre kanë gjetë punë. And 2 of them went into further training to Turkey, to Istanbul. Dhe 2 të tjera kanë shkuar në një trajnim tjetër në Turki, në Istanbul. Each is now able to support their family with a little income. Gjitha njëra për i tyre tani është e aftë që ta mbështes, apo të ndihmoj familjen e saj me disa të hyrat. Ok, shumir.
Edhe po më intereson për grup moshat e cilat adresohen tek ju, apo keni grup moshat e cilat ju i keni kriteret e juaja për të pranuar? Neve normalisht pranojmë prej moshës 16 vjet për pjetë, po në trajnimet e natë cilat marrin pjesë kandidat ka pasë persona cilat kanë përfunduar shkollën fillore 8 vjeçare ose 9 vjeçare, ka persona që kanë përfunduar shkollën e mesme, e po ashtu ka edhe persona cilat e kanë përfunduar universitetin. Pra ka një përzierje me thonë. Edhe femra dhe mashkuj? Po, po, edhe femra dhe mashkuj. Sipas ka edhe profile edhe për femra përveç këtyre. Megjithëse të femrat më tepër janë të shprehur në këtë kursin e ropaqepsisë, në trajnimet ndryshme në fushën e kompjuterëve dhe gjuhë angleze. Po më intereson në çfarë faza kryen këto lloj trajnimesh apo këto lloj kurse? Gjatë vitit, neve organizojmë trajnime 3 herë gjatë vitit. Faza e parë është dikon në janar-prill, 3 muaj janë kryesisht trajnime 3 mujore, për pas kursi i ropaqepsisë që zgjatë më tepër 5 muaj gjatë. Janar-prill, pas taj fundi i prillit, fundi i korikut, është faza e dytë, edhe kemë tani fazën e tretë që menojmë me fillu me 15 shtatorë edhe ta përfundojmë ka 15 djetori. A jenë falas këto kurse? Për rastet sociale janë falas, kurse rastet cilat punojnë është një pagesë simbolike 15 euro në muaj. Okej. Që qenë ka e arritshme për të këndo që donë me marë një zanat të quajmë kështu. Dhe po më intereson të di edhe diçka tjetër në këtë drejtim, përveç kësaj që ne folëm për këtë qendër të trajnimi Diakonia, apo shqiptoj mirë, Diakonia Training Center, qëfar veprimtarisht tjera keni? Me që jemi informuar ka edhe fush veprimtarit të tjera të cilat ki organizat vepro në Kosovë? Po, Diakoni Kosova është një organizat humanitare nga kishën protestante. Kemi për shembul një qender psikosocial, është një qender për traumaterapi. Kemi një projekt për refugjat, kemi edhe një qenderinore, multietnik, edhe kemi një fermë me pula për njerës me aftësit e kufizuar. Unë e vizitova atë fermë para disa ditëve rastësisht, edhe më bëri përshtypje sa aty gjithë personat ishin persona me aftësit e kufizuar, atë cilat i ushtë dënë hapsirë punonin e të. Faktikisht ka qenë një projekt që punën si punë ka krye stafi Diakonie Training Center trajnerat me nxënës, kurse personeli përgjedhën për me punu, masanena jo është kryesisht persona me aftësit kufizuar, në këtë njërë është me ndonë ato që me ju dhoni mundësie dhe atyre me jafru, me integruë në shoqëri. Edhe puna e trajnerve, mos të harajt përmendi, trajnerit i keni gjithë nga Kosova, apo ka dhe trajner të huajt të cilët veprojnë në kuadrit të kërë qendrë? Janë nga Kosova, kryesisht janë nga Kosova, por ka raste kur mundet me ardi kush trajneri huaj me majt një ligjerat, pas taj kemi bashkëpunim të mirë me fabrikën e Knaufit edhe përfaqësinë e ty në Prishtinë, kompaninë Rotenberger, Rehau, edhe në këtë njërë edhe këta e shfrytëzojnë rastin nga njëherë vinë me majtë në i trajnim, ose qojnë në i të dërgum ty me majtë në i trajnim, qofë me neve personelin, apo edhe me kandidatët tonë. Okej, sa punëtori keni ju krejtë në kuadrë të... 47. 47 punëtorë. Gjitha projektet 47 punëtorë. Me që është një fush veprimtari e gjërë e Diakonia Training Center, që po vepronë për Kosovë, keni plan të zgjeroni i rjetin e veprimtarisë të tje? Po, ne kemi planifiku një kopsh për femijeve, me, we say in English, social learning there, they should learn German language right away when they are small. Të të mësojnë gjuhën Gjermane, po sa të fillojnë të angazhohën aty. And social inclusion, that means they should learn in early years how to deal also with other kids that are handicapped. Dhe çështjet e tjera sociale të cilat për shembull do të përfshijnë në moshë të hershme si ata të menaxhojnë në një farforme me fëmijë të tjerë të cilët janë handikepuar. Okej, edhe kur pritet realizohet ky lloj projekti dhe në cilin vend po më intereson? This also in Mitrovica and we are at the moment in this period where we change some rooms, where we do some renovation.
Kjo poshtu do të bot në Mitrovic, ne jemi në një fazë punimi ku jemi të bot disa ndrime të dhomave dhe disa renovime. And next year, vitin tjetër, we will start. Dhe me ndojnë me fillu vitin tjetër. Unë ju falenderoj shumë për kohën që ndatë sot për shikuesit tanë dhe na bët një pasqyrë të aktiviteteve, fush veprimtarive të cilat ju i keni realizuar në Kosovë në për drejtime të shumë ta se pamë se ka veprimtari të shumë ta të cilat ju po ofroni për neve dhe për gjithatë të cilat dëshrojnë gjejnë punë në tregun e punës, me që janë profile të cilat kërkohen Kosovë dhe ka punë. A lavdim? Po. Në rrasë se kam gabim se në dim të anguam i s'ka punë, po njëri kur dënë edhe mund gjejnë punë. Po. Edhe ju falenderoj edhe njëherë, punë bardhë dhe suksesin në rrasës keni për të shtu diçka tjetër. Po, jo, në vetëm me pata peshatje e aftësim profesional center, ju kësha lutë të aboni Diakonia Training Center në njërë që dhe shikusit të dujnë, sigurisht edhe presidenti ka diçka me shfaqë në ashta për pak sekunda në këtu. We have some cards here and here you can see a bit our philosophy, that means finding ways together here. Finding ways together, this is always what we do, you know. Është një kartel këtu që janë të tonat edhe kjo prezenton një formë filozofinë tonë që ka një qëllim faktikisht që ta gjejmë rrugën së bashku, kjo është ajo dhe qka ne e bojmë. Pa bërdalime, ndaj kategorive të zi. Or this one here also where you see the strong one is helping the weak one, you know. Po ashtu është tjetër një që shijet i forti ka për qëllim të mbroj ato të doptinë. Okej, shumë bukur. Okej, ju faleminderit shumë edhe njëherë, suksese dhe punë të mbarë në projektet e ardhshme.